Në spitalin e Bostonit, mjekja Von Lee është pjesë e ekipit të specializuar për kujdesin nga shtëpia. Grupi drejton përpjekjet për identifikimin dhe vaksinimin e njerëzve që nuk mund të dalin nga shtëpit. Studiuesit thonë se shumë prej këtyre njerëzve nuk marrin kujdes të rregullt shëndetësor, gjë që e bën të vështirë identifikimin e atyre që kanë nevojë për vaksinë. Ndërkohë, sasia e vaksinave në dispozicion është e kufizuar dhe dy vaksinat, Pfizer dhe Moderna, skadojnë shpejt pasi hapen. Kjo i vë punëtorët shëndetësor para një sfide që vështirësohet edhe mëtej nga stuhit e dimrit, trafiku dhe koha. Këto doza duhet të injektohen brenda pak orësh. Sepse vaksina nuk reziston shumë në temperaturë dhome pasi nxirret nga shishja, kemi vetëm 6 orë për ta përdorur para se të tretet dhe të jetë e papërdorshme. Pasi bëhet injektimi, punonjësit e shëndetësisë duhet të shëndrojnë me pacientin për të paktën 15 minuta në rast të ndonjë reagimi alergjik. Kjo gjë shpenzon edhe më shumë kohë në dispozicion. Në këto rrethana ekipet arrin të imunizojnë 5 ose 6 pacient në ditë. 106 vjeçaria Dominga Spina mori dozën e parë të vaksinës. Ajo nuk është larguar nga shtëpia për rreth një vit. E bia thot se ndihet e lehtësuar për nënën. Nuk duam ta humbasim, duam të jetë e shëndetshme, të vazhdoj të bëj atë që ka bërë për vite dhe me këtë vaksin shpresojmë se do të vazhdoj. Pas vaksinimit, pacientës i bëhet një kontroll i përgjithshëm. Zonja Pina pret të marrë dozën e dytë të vaksinës muajin tjetër kur edhe feston 107 vjetorin e lindjes. Atë e ka marrë malli për niprit dhe mbesat që gjithmonë e vizitonin. Sipas përllogaritjeve të Dr. Christine Ricci, profesore në shkollën e mjekësisë në Harvard, rreth 2 milion amerikanë nuk dalin dot nga shtëpia, ndërsa rreth 5 milion nuk mund të udhëtojnë pandim. Sot ndima është kryesisht e përqendruar në qendrat e kujdesit shëndetësor dhe të moshuarit në përgjithësi, por jo edhe në logjistikën e kësaj kategorie, e cila, siç e dim, nga qëndrueshmëria e vaksinës, mënyra e paketimit të saj dhe ofrimi i shërbimeve në shtëpi kërkon planifikim. Të moshuarit zakonisht kanë të ardhura më të ulta se mesatarja dhe vuajnë nga probleme serioze shëndetësore si harresa, probleme me zemër dhe aritriti. Departamentet e zjarfikësve në të gjithë vendin kanë filluar gjithashtu të shpërndajnë vaksina. Në New York, bashkia shpreson që programi i vaksinimeve në shtëpi të filloj sa po të jetë në dispozicion vaksina me një dozë të vetme Johnson & Johnson. Regulatorët federal pritet të miratojnë atë brenda disa javësh.